Atëherë unë kam nisur në Tiranë, kam bërë kursin e Berberanës. Pas një muaj, një vit prova në Tiranë dhe pastaj ika në Hungari, në Budapest. Në Budapest fillova 2 punë, punoj edhe ndërtim dhe në Berberanë, sepse nuk kisha shumë të afër shumë njerëz që njënja. Aty ra në kontakt pastaj me një Berberan, ishin disa shqiptarë dhe turq. Atje punova për 3 vitesh në Budapest, edhe vendosa pastaj të kthej në vendin tim, Guriren në vend vet. Tani për momentin është mirë, domethënë në emigrim ne shkojmë, punojmë, bëjmë, por nuk është se na ngjelet në një gjë e qartë, domethënë aq sa duam të fitojmë. Kurse këtu jemi në shtëpi tonë, punojmë, kemi gjuhën tonë, kemi vendin tonë, plus edhe Korça është Korça. Të rinjt janë kthyer shumë, po kthehen edhe mendimin tim ktheuni vëlla se nuk ka si vendi juaj. Është